Sidorov pas orës së kecë në maj të vitit të kaluar, ne kemi rivlerësuar sistemin bankor në Kosovë dhe kemi pranuar ose kemi kërkuar nga të gjitha bankat që të ofertojnë përmes një procedurës së hapur tenderuese në kecë. Pas një vlerësimi të gjitha ofertave që kemi pranuar nga bankat, ne kemi vlerësuar që banka BKT i ofron shërbimet më të mira, edhe nikosisht është edhe ofron edhe beneficione më të mira për gjithë punëtorët e kecit, edhe përfundimisht është vlerësuar që lidhet kontratë me bankën BKT. Sidoqoftë, nëse në faturat e gjithë konsumatorëve, gjitha faturat që lëshohen nga kec shkruan cost zero, atëherë gjitha këto ne jemi të obliguar që të bëjmë një pagesë minimale për secilin transaksion që bëhet. Sidoqoftë, nëse kërkohet nga konsumatorët të bëjnë pagesa shtesë, atëherë kjo është çështje direkt ndërmjet bankave, edhe klientëve tyre, edhe ndoshta edhe BÇK-së.